Fëmijën me arrit me halal, me njerës, ai nuk e praktis prindit, nuk i praktis, i një mani dhe tjerëve, se jo vetëm prindit vetë, një jashtë, një në Prishtinë. E qa jashtë, apo qënë pare? Valoj, po, në 300 euro së më lenë, ai në Prishtinë 100-400. Unë për veti që to këmë dalë, për shemë, pa i dhonë 10 euro të i shkojnë shpi, se lëmë. Muharrem Zënelaj, Savrov. Savrov. Komuna Sarek. Qështë kemë? Shumë bukur, mirë, falemnderit. Shumë bukur. Disponimi që shmaki? Mirë, shumë. Faleminderojmë Allahin, shumë mirë. Kështu shneta mirë? Mirë, shneta mirë. Që është bërëndësi? Qaq. Na jemi e histori gjetës. A pra dhe kërënë, si ka qenë jeta juve në kalumën? A keni pas heka? Si ka qenë për më jeta? Vallaj. Të ju falendru prindve, ata kanë përnu ma shumë. E na kanë jetue në kratyne. Si beg? Si beg këna jetue, thmini këna shkollue. Një djale ka kry ingjenieri teknologjis, një ekonomist, një mësuse, një vajzë mësuse. Unë e këmë përnu në teknikë si profesor, tash në 5 janë jam, qështo. Që të pashka shku gjithë pa mënë si beg? Po, si beg. Edhe bëmat pas ka mojtë mirë? Po, mirë, falmerës. Kështu heka s'ki pas? Ja, ja. A tash kështu stajit për një 10 vjetë që këmë përnu në arsim, këmë dalë me 100 euro. Sa është kjo? E mjaftushme? Po, Allah, e mjaftushme sështë, ju falendru djelve. A të prapë të jemë përdimojnë? Po, Allah, përdimojnë. Prapë të i se fasë? Po, po. E ki fmi këtu a jashtë? Një jashtë, një në Prishtinë. E qa jashtë, apo qënë pare? Po, Allah, po, në 300 euro së më lenë, edhe trustin e kam pak, edhe qështu. Dhe më thënë, ka 300 mujtë i marti? Po, 300, edhe një 300 mi qënë, 600. Hajë në Prishtinë 100-400. Po, kalojmë qështu, mirë që që. A më shëj, kur e donë e donë? Kur e donë e donë. Jo rahat mirë? Mirë, shno shkret. A më ka dhenë, që ka me donë para ta fëmi që prindit i ka lanash, nuk i një mojnë? Allah, ja ta, na thujmë aj prindi që është fëmija halal edhe fëmijin me arrit me halal, me njerës, aj nuk e praktis prindit, nuk i praktis, i një mojnë edhe tjerëve, se jo vetëm prindit vetë. Jas, unë së besoj ashtë. Unë besoj ajë që nuk e rritë me njës vetë, thmin ajë edhe prindin e vetë e ljargon. Si në dihni mon. Si pas ti, sa është kjo e randë për një prind, që e rritë, bandi qka, dhe më thënë, ajë nuk e rritë në ofër prindit kur ka nevojë? Valoj, rraset rralë e në tu. Se na në theronë që i vijëmë, sa krejti një mujme dhe kujshive, kunat mujna i një mujna. Për kont njimi më ndih mujmë, se Zoti ka falë krejtë. Këjtë duhet minimum. A duhet me qenë solidar me njërzit? Po, shumë duhet me qenë solidar. Se sa të dhonsh, ti qa që merë? Ti jep 100 euro, dalin 500 euro ti të ka. Se këjtë pasonia në madhënisë Allahajt është. Aj që këqyrë vëqë për veti, aj në spaqë punë me tonë. Qëka me duhet për ata njërë që këqyrë vëqë për veti? Ja, Allah, egoista ata, veç për veti, së më pëlqenë. Unë për veti që to këmë dalë, për shemëll, pa i dhonë 10 euro të i shkojnë shpi, se lëmë. Ja, dikuj, ja, dikuj, jeni shërë dikan, ja, qështu, hajtë. Ta bonë, suarej, ka kuhën, ashtu njerës që po ndimoj, e tim që suarej ka shumë që japin. Ja, Allah, po ndimoj, me dhe qeverisë për para, i ka një mund e zile, që ju konë 3% që, këmë pasë me gjallarë në Gjermanie, kanë dhonë, halaj japin e, me mija, miliona marka kanë dhonë. Ti, ki dhonë? Ja, valo, unë nërësim jam kone, i këmë shkullu thëminë, prindit, qështu me bëjësina, marë, me toke, me gjanë, me tanat mirët, këna jetu ma shkërt. Mija për ndimoj kënë shumë? Kërësuar, po. A për ndërgonë, kështu, sa të bëjnë krenarë, fëmija? Valo, e mu më vlerësojnë shumë, edhe unë i vlerësoj ata, edhe ata që ka raste për shemëll, që kanë kry shkullë, s'ka dikush kushte që ka kry shkollë, mi dhonë edhe ati studentit, mi dhonë për shemëll, muj për muj ka një qenere që në ta kry shkollë në 3 vjetë tani e gjanë vetin. Qështu i kamën mendimet e mija. Një mesaj për gjithë prindë, që? Gjithë prindët, mështë i braktisin pleshtë, se ata i kanë rritë, se i kanë rritë me mundë, në kupimin e akone, me sakrifica, tash dohet të ma te për mi dashtë prind e familjen e gjithë njërzimin, pa të allem feje në gjyre, kumbi, qështu.
Përshëndet. Përshëndet. Ju faleminderit. Kalem.